Gelem gelem lungo me trovi Malak di lei, solo mi dromessa. Gelem, gelem, lungo mi dromessa. Malak di lei, sciucar mi dromessa. Oh, Roma lei. Chavale, oh, bo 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 Përshëndetje të dashur miq të Radio Televizionit të Kosovës, jeni me emisionin për film Telekino, unë jam Mirjeta Baraliu. E filluam këtë edicion me interpretimin e shkëlqyeshëm të maestros Bashkim Gagica, nga këngën Bledhësit e Puplave prej filmit të aktorit të njohur shqiptar Bekim Femiu. Dhe jo rastësisht e kemi përgjedhur për të filluar me këtë këngë, se mysafirët e edicionit të sotëm janë me të vërtet special. Nga New Yorku vjen aktori Uran Fehmiu, lipi i aktorit Bekim Fehmiu. Uran, skena për ty. Përshëndetje. Edhe mirë se ke ardhur. Hajde, urdhra Uran. Si je? Mirë, mirë, faleminderit. Ju si jeni? Ne mirë shumë kur kemi kështu mysafir që na nderojnë me prezencën e tyre në emisionin për film Telekino. M'vjen kënaqësi që jam sot këtu edhe kënga ishte, performanca ishte excellent. Bashkimin e kemi t'jashtëzakonshëm. Uran, e përmenda që je aktor, po. Ke përfunduar Actor Studio po. Në New York, një po. Prej shkollave të aktrimit mjaft me renome që unë sa di shqiptar tjerë nuk e kanë përfunduar po. Këtë shkollim. Dhe thjeshtin gjak edhe në familje, në traditë e ke aktrimin. Po, ashtu ka qenë, unë s'kom pas plan më marrë me aktrim. Mas pari kom fillu më marrë me muzikë. Okej. Okay. Edhe mandej pahiri kom fillu më marrë me aktrim. Kam studiu regjin mas pari. Edhe në University of South Carolina, Karolinës Jugore. E atjev kështu për qef, mersha klas të aktrimit. Kështu që kam bisedu me te. Ai bile ka ardhë herën e parë në New York, kur kam qenu në New York, unë e vetëm pata fillu vitin e parë në Actor Studio. Edhe aty mi ka dhonë disa udhëzime. A mund të shme nga të regu, për shumë në i këshilë që të kam bejtë mendje që, ose ndo një udhëzim që të ka dhonë? Udhëzimi i parë që me ka dhonë, që është për gjdo aktor shumë i rëndësishëm, tha provoj gjitha. Tha, provoje pak to, pak ato, do më thonë mosu fokuso vetëm një mënyrë me pregatit rolin. Mm-hmm. Se tha, nuk dihet kur që është del, kur vjen para kamerës, apo kur ke performancë. But whoever did so had one goal in mind, to stir up these painful memories, so Kosovo would pull out of the opportunity to join NATO. We can't let them succeed. Ne nuk duhet me leju ata me pas sukses. Ne jemi shumë të mirë njohur për besimin që i keni treguar për Kosovën në këtë oferë. We're deeply appreciative of the faith you've shown in Kosovo. Ne nuk mundemi ta shfrytëzojmë këtë ofertë së bashku me Serbinë. We cannot share this opportunity with Serbia. He's saying we cannot join NATO with Serbia now, but you can reason with him. Wait, remind him that Kosovo was willing to join Serbia only one day ago. Serbis veç një ditë më herët. Po vjen keq. Çfarë eksperiencë ka qenë, se po du pak të mundal ma gradualisht, se me të vërtit po na interesojnë gjitha këto. Studiosh në Actor Studio, është një prej shkollave njohura të aktrimit dhe sa ke mësua atje, çfarë? Po, Actor Studio ka fillu si një shoqat
që vjen 1930 që në New York jam lidh shumica artistave të cilët kanë praktikuar method acting. E kanë formu një grup që quhet Group Theater. Aty ka qenë edhe Stella Adler, Lee Strasberg, Sanford Meisner, Ilya Kazan, prej playwrights, prej shkrimtarve, Clifford Odets, më vonë vjen aty edhe Tennessee Williams, edhe mas luftës dytë botërore e kanë formu aktor studion. Lee Strasberg ka qenë ai kryesori për aktrim, Tennessee Williams ka qenë ai kryesori për scenarista apo shkrimtar, edhe Ilya Kazan ka qenë për directing track, ai ka qenë kryesori për regji, edhe bile shumica e qfaqive që janë shkru nga Tennessee Williams kanë fillu në Actors Studio. Edhe mas pari kanë fillu si qfaqive, mandej edhe me Marlon Brando që e kanë bëhë këtë Streetcar Named Desire, ka fillu në Actors Studio, mandej e kanë bëhë dhe film. Edhe qfaqin e ka regjiru Ilya Kazan, mandej edhe filmin po ashtu. Uran, normalisht kur e bën një shkollë të njoftur, a është e garantuar që mandej kemi pas sukses në industrinë e filmit, apo tash kanë ndryshu gjërat po më duket pak prej pandemisë? Jo, nuk është e garantuar as pak. Ditën e parë kur kemi hyrë në Actors Studio, dekani edhe kryetari i shkollës së Actors Studios, James Lipton, ditën e parë na ka tregu, tha, ju kim një ardhë, ka arsyp se jeni këtu në këtë studio, ju 16 vetë, prej aktorve, sepse kanë pas edhe regjisor, të regjisë teatrit, edhe për playwriting, për shkrimtar. Tha, në bazë të statistikave, të Screen Actors Guild, tha, veç 2% prej juve, jo që kemi me qenë shumë sukseshëm, po keni me qenë working actors, dhe më thonë, aktor që punoni. Ju pas ka zhgënjë që më fillojnë. Ditën e parë, po. Edhe, po ashtu, Al Pacino është antari Actors Studios, edhe ka qenë edhe si nën kryetari Actors Studios deri para një 10 viteve. E aktorve të ri, antarve të Actors Studios, ai në thoi ke, une nuk di ju qysh po mireni me këtë profesion sot. Une, me pas fillu tash, këto vite, asë një rol se kisha marë. Sa ka ndryshu rënd tash pas pandemis, nuk është më njëjtë si për para, definitivisht? Jo, nuk është njëjtë as pak, gjdo gjë ka ndryshuar, të fillojmë edhe me agjencionet, talent agencies, agjencionet të mba, i kanë përbi agjencionet të mesme dhe matë vogla, edhe vetëm disa nga ata klienti kanë marë, ata klient tjerë që kanë qenë me agjencione mesatare apo të vogle, ata nuk kanë reprezentim tash. Se është si një korporat agjencionet kryesore, si ICM, CAA, Gersh, William Morris, këto janë si korporatat të mëdha, kanë zyre në New York, kanë zyre në Los Angeles, në Atlantë, në Romë, në Londër, kështu që edhe në një zyre të agjencioni që është madhë, aty janë rrëth 100 agent, dhe gjdo njoni ka klientat e vetë. Po ashtu Broadway ishte imbyllur rrëth 18 muaj, edhe të gjitha ta artistat nga Broadway mbetën pa punë. Edhe bashkë me një shok New York, bisedojshim, a i tha, mos baj gajle ti për këtë producentat. Tha, producentat s'ka lidi që s'ka pas që fa që është mbyllë, ka qenë Broadway në mbyllur 18 muaj, tha producenti e blen sigurimin apo insurancën, që me ndodhë diçka si në film apo në shfaqje, dhe ajnë fund paguat. Wow! Po tha, krejt këta që i regulojnë dritat, këta që stage managers, të më thonë gjithë ekipa, kostumograft, artistat, këta kanë qenë pa punë. Edhe shumica artistave i njohun e vetë, se zdi në Amerikë sigurimi shëndetësor nuk është si në për Evropë apo këtu,
shumica artistave kanë hub edhe sigurimin shëndetësor midis pandemisë. Kam përshtypjen që është bërë një konkurrencë më e egër, më e ashpër, shumë a vështirë me marrë role tash se sa për para se e përmende kanë qenë njerëz për një kohë gjatë pa punë, pa të ardhura, edhe tash është një lloj mbijetese edhe në këtë industri. Po, tash edhe shumica artistave më të mëdhej, të cilët ndoshta para pandemisë nuk e kishin marrë ndonjë rol të vogël. Tash ata e marrin atë rol, sepse nuk kanë punuar një kohë gjatë. Po. Edhe procesi i audicionit ka ndryshuar. Përpara një dut audicionin e parë me shku në zyren e casting director. E ki bo audicionin, unë po flasë për filme dhe për televizion. Po. E ki bo audicionin, e ndoshta atë ditë 50 vetë kanë arë për atë rol. Tash, nëse disa nga ata ju kanë pëlqy, ata thirin për callback, thirja e dytë. Në thirin e dytë aty për seriali ishte producenti, apo njëri nga producentat, ishte ndoshta në njëherë dhe regjisori i epizodës, se çdo epizod për TV serialit regjisor ndrohen. Edhe masaj në atë callback aty vishin prej aty në 55 vetë. E për atyre njoni e merke rolin. E tash audicionit janë hala me restrikcionit të Covidit, edhe audicionit vjen nga agenti, a e bën një farë submission në bazë qëfar artisti, qëfar instrumenti të aktrimit ki, qëfar roli ke lujt, a i përshtatet ati roli, edhe ata ma ndaj thirin si për para, po tani nuk shkon aty në casting office, po duesh me inqizu vetën shpi. Kështu që 99% artistave që i kam shokë dhe që i njof, gjithë kemi ble drita studios, kemi ble atë backdrop, kemi ble mikrofon, kështu që tash audicioni të vjen, tash edhe nuk mund është me bo audicionin vetë, tash duesh me thirë ndo një shokë që i është artist, apo Për me filmu në njërë profesionalis, që shtuhët. Po vesë që tashë keni konkurencen matë madhe se për shambull ndërshta për para keni qenë veqju aktorët e New Yorku që keni apliku, tashë dikush prej Los Angeles, prej shtëpise qënë atë CV-në e ti edhe faktisht është një konkurencë ma e madhe. Po tashë është edhe ma fështirë, sepse roli ka ma pak, sepse serialit për shambull në New York një sezone Blacklist apo një sezone Law & Order, për para Covidit ishte 24 epizoda në sezon, përshka këtë Covidit e zvogluan sezonën në 16 epizoda. Të më thonë, ka ma pak pun edhe për këta që punojnë produksion, edhe për artista. Apo du mund dalë të roli të i fundit, angazhimi në filmin e James Biberit, një aktor dhe tash regjisor shqiptaro-amerikan. Më trego pak për këtë eksperiencë. Do të flasë veç pak se filmi është ende duke e montuar. Po, ende s'ka dalë, dhe me thonë kinema. Montajë duke e u bë. James i është artisti famshëm me shqiptar i lindur në Kosovë, jeton atje prej 2 vjeqarë. Unë e kom shumë shokë mirë. James i kaluajt Ocean's 8, Analyze That, kaluajt shumë filma, edhe Drive me Ryan Gosling. James i ka shkru një scenario gjatë Covidit, se s'kishin punë, edhe të metrazhi të gjatë, edhe disi nuk disi i kemi mbledh disa pare, edhe kemi inqizu filmi New York, edhe shumica aktorve janë aktorë që janë të njoftur New York. Është Aida Turturro. Aida Turturro është më famshmja në atë film. Ajo ka lujtë në Sopranos, edhe është qika e agjës e John Turturro. Turturros, po. Ajo një familje, gjithë jënë artista, Turturros. Edhe tani është në montazh filmi, e shpresojmë do shta, edhe pse tema nuk ka të bëjt diçka me shqiptar, apo është temë universale ajo, ashtu, ashtu. Funksionon gjithka. Edhe do shta, kur të kryhet filmi. Shpresojmë ta kemi premier këtu, ta shohim edhe publikun. Ndoshta bim edhe si premier këtu, bim edhe Jamesin,
Nuk dihet ndoshta edhe ai da torturo ka qef me ardhmë vizitë Kosovë. Kishme qenë shumë mirë, se Gjemsi ka arë një herë, kështu që nëse ju i bëni reklam të mirë Kosovës edhe besaj edhe ai da vjen që do të ishte një marketing shumë i mirë për Kosovën si shtet i ri. A të flasim për angazhimet e tjera, të kemi pa dhe në serialet, të kemi pa në Madam Secretary, në Blue Bloods, në role për kra aktorëve të njohur. Na trego pak për këtë. Ato gjitha para Covidit, se ta shpendojmë kohën para dhe pas Covidit. Para Covidit dhe mbas Covidit. Po, Madam Secretary, e kom lujta ambasadorin e Kosovës në serial, Abdyl Duriqin. Okej, shumë mirë. Aty lujnë edhe Tia Lioni, edhe ai serial o shkry në atë kohë kur filloj Covidi, ka shku një 6 sezona. Po, ti ke qenë disa sezona, po, në disa epizoda. Njëri nga producent kryesor edhe regjisor i epizodës time edhe epizodave tjera ka qenë edhe që ka qenë aktori i famshëm gjatë të dhejtave, Eric Stoltz, që ka lujtë edhe në Pulp Fiction, a ishte po ashtu edhe producent i serialit, edhe Morgan Freeman ka qenë si co-producer i serialit. Nuk ka lujtë seri, po ka qenë si producent. Mandej edhe me Jamesin, James Biberin, kemi qizu bashkë sezonën e tretë në Netflix, Daredevil. Ka qenë i storyline që ka pas pun me mafinë shqiptare. Edhe më duke të ke pas disa dialogë shqipë, nëse nuk avaj. Po, dialogu ka qenë shqipë, po ashtu edhe Madam Secretary dialogu ka qenë shqipë. Edhe Blue Bloods, Blue Bloods është një serial, a i hala vazhdojnë, po më duke të është tashë në sezonën e 15. Blue Bloods është me Tom Selleck, Danny Wahlberg, vllaui Mark Wahlberg, prej New Kids on the Block, a i lunë aty. Edhe Detour në kanalin TBS, po ashtu kam lujt, më shumë kështu në seriale edhe film kur ka në herë. A, kina i rol që e ke pas favorit, që e ke bo ma për qefi? Rolet, kur më ka arë roli, nuk kom me nuk. Qështë i zgjedhë uran, për shambull, kur e shqyqen skenarin, a e zgjedhë me thonë këto së du me lujt, këte po? Po tash për televizion... A, kini fanë gjesie për shambull kure ledzën skenarin? Për televizion nuk mund është me zgjedhë shumë. Se për televizion, po sa qërish këto guest stars që jërë në Musafir, për epizod, si rol kryesor për epizod, po është guest star. Seriali si Blue Bloods për shambull. Bugjeti, asune nuk e kom ditë, bugjeti një epizode është minimum 5 milion dolarë. Një epizod 5 milion dolar. Një epizod 5 milion dolar, nëse ka... Shtë punohet në Amerikë. Edhe Madam Secretary është kanali njëjtë CBS, po ashtu nuk e di bugjetin, po është aty afer. Du më thonë, një serial asisoj një epizod rreth 5 milion dolar bugjeti. Kur sezona fillon, ata e pregatisin sezonën edhe producentet kryesor, ata dinë se që ka dojnë me bo me atë sezonë, si më zhvillu këta karakterat kryesor që jënë contract actors, të më thonë që jënë të regullt, edhe në base si po shkon zhvillimi i sezonës, shkruhen epizodat. Edhe, për shembul, sot jënë të e shkru epizodën për tre epizoda ma vonë që kanë mu inqizu, e gjatë kësa jave inqizot epizoda, për shembul, epizoda tete e sezonës. Me regullat të sindikatës të unionit për production, një epizod nuk guxon më inqizu ma shumë se 10 dit. Se nëse inqizot ma shumë se 10 dit, atër... Ka shpenzime ma shumë? Ka shpenzime ma të mla, edhe bugjeti shkon edhe, do me thonë, nuk mundën me mbulu. Do me thonë ata ngutën edhe duhet me kryi krejt epizodën për 10 dit. Kështu që ndo njëherë roli i guest star, thirin, për shumë, sot e hane, të kam thirin audicion, kishku në audicion, të mërkurën e ki pas callback, të prentën e ki marë rolin, të prentën thirin me një herë, sa e me rolin agenti thirë, thot e mure, 5 minuta, masi që të ka thirë agenti, tha e ki marë rolin, me njerë thirin atat kostimeve, edhe duesh me shku për thirin, për kostime, për shka ka, ndo njëherë, kër kanë kohë, e bojnë table read,
e lexojnë gjithë episodën. Okay, shumë interesant, po. Edhe une si guest star, jo vetëm une, po gjithë guest stars, ti nuk e sheh scenarion. I vetëm i din scena tuja se ki bo audicion me to. Kështu që na table read vin gjithë cast i gjithë epizodës, edhe lexohet gjithë epizoda, nëse ka ndaj korrigjim, nëse dojmë me ndryshu diçka, e ndryshojnë, edhe të hanën tjetër fillon incizimi. Shumë shpejt. Shumë shpejt. Po kur je profesionist, atar besoj që nuk e ke problem. Kështu që me zgjedh, nuk i ko me zgjedh. E kuptova. A kishe marrë rol në Kosovë, për shembull, nëse po, në jo. Pse jo? Shqiptar nëse të ofrohet. Vetëm se si artist, nuk ka mirë me marrë ndaj rol që nuk është bashkë për ty. Okej. Okay. Çdo artist na i thojmë ka instrumentin e veçantë. Për shembull Al Pacino ka instrumentin ndryshe nga Robert De Niro. Ata janë të dy artista të shkëlqyshëm, po instrumentet i kanë të ndryshme të aktrimit. Po. Kështu që ndoshta ndaj rol që Al Pacino e kishë lujt, De Niro nështë se kishë, ai, mundet mi lujt. Po përshka këse nuk i përshtatet, nuk do në ta luj. Edhe unë kisha pas dëshirë, ndo një film Shqip, po nëse roli që është për mua apo për instrumentin tim. E mira është që ti e flasë Shqipën shumë bukur, kështë që nuk e kia atë barierë gjuhës, plus e ke edukimin, plus e ke edukatën e familjes, i kitë gjitha ato që e bëj një artist të kompletuar. Unë të falenderoj shumë që ishe këtu, nëse kemë shtu diçka për fund, shpresoj që dhe këto ditë sa të kanë betë, pak ditë, para se të kthesh New York, t'i kalosh sa më mirë, këto që të kthesh me përshtypjet më të mira prej Kosovës. Faleminderit shumë, faleminderit që më keni ftuar sa këtu, edhe shpresoj se do të vi prapë, edhe shpresojmë se ndoshta me Jamesin, ku të kryhet montimi i filmit që kemi incizu, shikojmë dhe do të flasë edhe me te kur të kthejnë atash New York, javën tjetër. Për premier, po. Edhe do të shpresojmë nështë edhe me pru këtu në Kosovë. Urojmë që të kemi edhe këtu ty, kështu që urojmë që sa ma shpejt të ofrohet prej regjisorve tanë që tash po të regonë sukses shumë, po i dërgojmë filmat në për festivale, kështu që të ketë një rol të mirë që të përshtatët ty. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Kimi cilët i ka dorë gjithmonë, sepse e ka njëp, edhe duhet me majtë mend. Pa tjetër. Ata këndojim, si ka një refren? Kur pata një lullë të bukur, darë se i do t'ja kemi për e, i ku flutu roj si smujta mi mare i ku flutur oj si flutur edhe smujta mi mare lullën dorun kure pata kime ti sa shpito na u grizinata unë këtë gja nuk e dita i vaj sa shpito na u grizinata unë këtë gja nuk e dita mori vjosa që qëllë në saksie mori vjosa që qëllë në saksie lule i pardo për djemi të ri i lule i pardo për djemi të ri po o moj le dha ta jare lule i pardo për djenë të beqa o mojina të qa i jare lule i pardo për djenë të beqa.
konkuran kinema në ABC, mi Lazim Saliu, drejtori i kinemas ABC, që ka qenë për një kohë gjatë, gjithmonë e ka ofru edhe na ka mbledh rreth bekimit. E mësafirët e pjesës e dytë e emisioni Telekino janë një koleksionist i gjithë filmave të Bekim Femijut, i pasionuar Edmond Isufi, si dhe profesori Oliver Sedaj, i cili ka përkthyer nga gjua italiane dhe ka titruar filmat Shqip të Bekim Femijut. Përshëndetje. Mirë se erdhët, knasit ju kemë studion e Telekinos. Përshëndetje. Profesor, si je? Hajde udhëro. Faleminderit. Keni arë prej Gjakovës dhe Prishtinës. Edhe Prishtinës. Faleminderit shumë për kohën që e keni gjetë. Ishim duke bisedu prej fillimit e misionit për Bekim Femijun edhe ju prezentova për publikun që jeni pasionuar pas filmave të ti dhe tashmë i keni siguruar gjithë filmat, koleksionin ku ka luajtur aktori shqiptar Bekim Femiu. Na trego më shumë për këtë, edhe shikusit kanë mundësi me pa këtu për para koleksionin. Kjo është koleksioni që është punu, do më thonë që nga viti 2005, kur kom fillu me mbledhjen e filmat Bekimit, më thonë drejten, për, sidomos për moshat e vjetra, është shumë e çuditshme se si një djalë, e kam thonë edhe ma herë një intervista tjera, si një djalë që ka lindë vitin 1990, atër kur Bekimi veç ishte në fundin e karierës ti, me u interesu që me gjithë, dhe më thonë, me mbledhë gjithë filmat e Bekimit. Po kjo ka fillu, isha shumë i ri edhe ka fillu njerë nuk ishte pasion, ishte më shumë kërshëri, dhe më thonë, kur dëgjova nga prend, nga njerëz i shtu që Bekimi një aktor shqiptar që ka arrit në Hollywood, edhe ajo më dukë shumë interesante edhe pak sa e çuditshme. Rolin e parë të Bekimit e kom shiku Odiseun, që e kam siguru në Gjermani, nga ta frimi, më ka arë filmi edhe kom po rolin e ti aty, më ka pëlqy shumë, edhe ajo më ndej më ka shty që me siguru filma tjerë që janë, dhe më thonë, hollywoodian, si që janë avanturiare, dezertori e kështu. Filova me mbledhen, po jo, dhe më thonë, ishte vetëm kërshëria, një farforme si tasho, një aktor shqiptar që ka luajtur në Hollywood në ato vite 60-70. Edhe më ndej, vit pas viti, kështu kom fillu me mbledhen e filmave ti, edhe kur ka arë një moment që është shëndru nga kërshëria në pasion. Më thonë, kom fillu edhe kom vu dhe tyrë vetës. Unë i kom vu dhe tyrë vetës që do t'im lidhë gjithë filmat e Bekimit. Pa e ditë që do t'ket vështërsi shumë dhoja gjatë ati rukëtimi. Bekimi i ka gjithësajt 48 role. Unë i kom 48 rolet e ti. Mirë po filmi që jam duke prit tash që është duke u digitalizu në Itali, është një film që quhet Loja së Vërtetës, Il Goccio della Verità, i kom disa skenat e ati filmi, mi por nuk është i plot filmi, edhe në tuk prit, në më thonë me nga një miki imi në italian që ka qenë DOP një filmit Bekimit në vitit 1977, që ta digitalizujnë dhe të ma dhurojnë atë film për koleksionin, për kompletim, në më thonë koleksionit, për ndryshe këtu janë gjithë filmat e ti, janë gjithësajt 48 filma dhe një dokumentar dhe një intervjist dhe një gjithësajt rrëth 50 tituj. Edmondi përveç që i koleksionon dhe i siguran për mes një rrugë mjaftë shpirë që të regovaj me procedura, edhe i titron me titra Shqip, gjë për cilën do të bisedojmë me profesorin Oliver, për pjesë nga italishtja. So, ka qenë e vështirë për të tituar këta filma? Ta them drejtën, ka qenë një përbuje re edhe për mu, si profesori gjuhës italiane, jo marrë me përkëthime teksteve të ndryshme, gati thuaja se që 30 vite. Po kjo eksperiencë prej njoftimit me Edmondin dhe fillimit, realizimit, përkëthimit të filmave të aktorit tonë të mirë njohur, botënor, Bekim Femijut në gjuhën Shqipe, ka qenë një sprovë, një sfidë e re për mu, ju më balafaqu me një botë ndryshe, ju më balafaqu me një botë ku e kom përjetu edhe vetë aktorin e madhë Bekimin, qysh nga ka ndërlidh me gju, me kultur, me film, me traditat ndryshme, balkanike, evropiane dhe botnore. Ka qeni përvoj e jashtëzakonshme. Ka gati që 6 muaj që kam fillu për këthimin në bashkëpunim me Edmondin, tash jam në procesin e filmit të 4-të, duke për këthy. Filmi i parë ka qeni i jashtëzakonshme puna që
edhe filmi ka qenë realizim I vitit 1982 për jetën e shajtreshës nënës Teres, e cila si vjet e ka 25 vjetorin e vdekjes, si për vjetor I saj, është edhe filma tjerë kanë qenë të mirë, dy miniseriale I veki e I gjovani të vjetri dhe të rinjët me në bazë të romanit të Luigi Pirandellos, pastaj Tristani dhe Izolda, ndoshta tash, filmi I katërt, apo miniseriali me 6 epizoda, për gjithmonë Gjulia, nuk kom shprej. Këtu kisha më lidhë me profesorin, me datën 12 gusht 2009, jam taku me Bekim Femim në kineman ABC, ka qeni ta kemi jashtë zakonëshëm, edhe ja kom të regu koleksionin, edhe vërtet është mahnit me punën që kom bo, në atë ko me 33 filma, e lere më tash me gjithë filmat e ti, edhe takimi me të... Adajo, atë motivoj që me vazhdu punën, ka dhënë kurajo shumë, dhe më ka motivu shumë, që sepse kemi bisedu për shumë filma që asaj vetë nuk I kishte pa. Dhe më njëni prej filmë është edhe Zëri, La Voce, dhe më në filmin që ka përkëthy profesori. Film me të vërtet ka qenë pak I fështirë për përkëthim, na ka mungu skenari, tekst I shkrum, gjithë procesi I përkëthimit ka qenë vetë me dëgjim. Ta tregoj këte, dhe më dhënë kjo është... Përshikusi, po frajt e kamera, po. Kjo është filmi të cilë as vetë bekimi nuk e ka po dhe që ka qenë shumë fështirë me u gjithë, ka ardhë nga Brazili. Dhe më dhënë filmin e kom siguru në Brazil, në një ankan për një privati kështu që refuzoj keme shqit në jashtë vendit, jashtë Brazilit, edhe me një mundi shumë malë kom arrit me bin pas 2 mujve që me ma shqit në formë private filmin, edhe për herë të parë këtë film në vitin 2015. A kushtoj shtrajt, Edmond? Nuk është të rëndësishëm qmimi. Jo me nga të regu shifrën, po për du me thonë që... Po, ka qeni kushtushëm. Ka qeni kushtushëm, sepse aj nuk pranon të që ta shiste jashtë Brazilit, dhe ma ndej, dhe më dhënë, kushtoj këtë që dvinte... Plus posta. Gjitha ato, edhe kur kom arrit me marrë këtë film, vërtet ka qenë një gëzim shumë I madhë për mu, është për herë të parë bekimi shijet në rolin I Nikol Bujagjut, edhe ka qenë një andër një imja që këtë film, dhe më thonë, ka orën dy verzioni, verzionin e dublum portugalisht dhe verzionin original në italisht. Edhe ka qenë andër për mu që të trot, dhe më të jetë në gjurën Shqipe. Se cilin vetë, gjithmonë ka orë duke u vështirësu puna më ledhe se filmën dhe bekimit. Si që është përshanë, këtë film, mandej u shunë gjitha ato dyqane, apo nuk lash vend pa ble film bekimit. Kom ble filmat bekimit në Gjermani, Holland, Itali, Amerikë, Kanad, Australi, Brazil, në më thonë, ku do që ka pas firma dhe bekimit I kom ble. Ma ndej ka orë problemi që shpenzun ato mundësi, firma kesh prap me gjithë bekimit, është dosh me ullumëtu shumë në pra arkivat ndryshme të shteteve të ishë Jugoslavis, me gjithë firma dhe bekimit, ma ndej në Itali, në përmjet njerëzve privat, duke përshamu ka firma dhe bekimit që nuk janë në IMDB, përshamu në Internet Movie Database që lunë bekimi, mërë po unë e disha, sepse në bisedin që kisha me bekimin, në tregon të cilat roli I ka lujtë, unë I kisha mbajt mend, edhe kom gjithë firma që nuk figurojnë asë një internet që lunë bekimi. Mandej, kom arë deri të ideja që me formu këtë koleksion, që ku të bashkoti gjithë koleksionit dhe më dhënë të formuat emri ti me gjitha roli dhe ti në përshkronjat e dhe më që kjo që shkëm bekim femil, edhe figura ati në mes kështu, edhe gjatë gjithë këtyre viteve dëvështira me budget vetanak, duke e prejk gjithmonë budgetin e familjes që më arë diri të sigurimi filmave, I kumë vu vetës një detyrë të re që kjo koleksion do tjetë I gjithi I titrum në gjuhën Shqipe. Në dërë vite, I kom titru disa filma që kanë qenë përshamu sidomos ata që jënë anglesht, që kanë titrat gatshme, dhe më thonë që jënë në gjuhën angleze, vetëm përkëthy që I ka me I përkëthy në Shqip, dhe më thonë jënë me tekst, mirë po filma tjerë italian, përshamu... Po, ta profesor Oliveri që kjo filmi Zëri nuk e ka pas skenarin. Po, ta shpëdu të kemi spiku, dhe më thonë filmi Zëri, përshamu, kur e kom siguru,
në përmjet Hona Fehmeut, mbesës së bekimit, më ka njoftu me profesorin e ndërum, edhe jam shumë e fatë që jam njoftu me profesorin, edhe me një marveshe ka shprej dëshirë në familjarët e bekim Fehmeut, që ka shprej dëshirë, dhe më thonë, me përkthy filmin edhe ka marrë për detyrë filmin e parë, dhe më thonë, me përkthy filmin Lavoçi, që ka zgjat dikun 4 muaj përkthimi, apo? Por ka zgjat mjaft kohë, për arsye se na ka mungu teksti, na ka mungu skenari, është dash të dëgjohet. Do të thonë vetëm me dëgjim ti, do të thonë me dëgjim është dash kompjuter me shkrim. Po, po. Kan mungu fjalë ka pas net që nuk kam qenë i sigurt për fjalët, cila duhet më përkthy, çka duhet më përkthy, kanë qenë në dialektin sicilian, në vërtet te ministeriali, po, te veçë Gjovani, ndërsa te Lavoçe ka qenë pak e vështirë për arsye se edhe audio nuk ka qenë bashkë. E qartë, po. Ka pas raste për shkak kur ka shi apo ku ta dijon se nuk dëgjohet mirë. Po. Ka pas raste për shembull kur është një sken kur ushtarët bullgar e pushtojnë territorin e Kosovës edhe të Ballkanit të atëhershëm pas ikjes së Turqisë kur kanë shpërthyer lufta e parë botërore pas luftës së parë botërore, ka pas skena, ka pas raste ku nuk u dëgjoi ke fare fjalët. Po. Fjalët e vështirësi të mëdha të. A ndalemi vetëm për pak e lutim regjin që ta shohim një sekuencë prej filmave të përkthyer në gjuhën shqipe të titruar që e ka siguruar Edmondi dhe Oliveri, edhe kthehemi prapë për të bashkëbiseduar këtu. Signori, dove siete diretti? Ad Aragona. Avete scelto un brutto giorno per viaggiare. Perché? Ci sono molti disordini nella zona. A Racalmuta, Castro Filippo hanno incendiato il municipio e la sede del Dazio. Ad Aragona mi pare che ci sia uno sciopero in corso. Sì, è così. Signora, sono dolente di non poterle dare una scorta, ma siamo in pochi, non posso. Dobbiamo fermarci solo pochi minuti. Torniamo indietro immediatamente. Allora? Signora, signore. Grazie. Vuoi che torniamo indietro? No. No, non importa. Andiamo. Vai. Non sono più il direttore di questa miniera. Io mi sono dimesso. Mi sono dimesso perché le promesse che ci avevano fatto non sono state mantenute. Mi hanno ingannato. Come hanno ingannato anche voi. Mi hanno fatto credere che qui sarebbe cambiato tutto. Io ho lavorato per questo. Sono andato a Roma per questo. Loro sapevano che lì nessuno avrebbe voluto neppure ascoltarmi. Capite? Ingannato anch'io dalla stessa gente come voi. Per questo ho deciso di andarmene. E adesso volete lasciarmi passare? Bastardi! Bastardi! Figliati! Lasciatemi passare! E po një sekuencë nga filmi të Vjetrit dhe të Rinjët, të siguruar nga Edmondi. Po, kam dëshirë më ndalë pak edhe të libri. Edmondi e ka, në mënyrë të përmbledhur, e ka shkruar edhe një libër që po pratë t'i ndihmojnë për t'a botuar. Këto, unë përgatit këtë libër në vitin 2017. Dhe kualiteti që në kanë shumë i mirë dhe fotografit që në kanë shumë qarta dhe pas kam mjaft informata, na trego më shumë për këtë. Ky libër, domethënë, është bekim fëmijë filmografia. Këtë libër e kam përgatit, mund të them, në vitin 2017, pasi
një farë formë më kompletu koleksioni. Më ka ardhë ideja që me bo një filmografi, me mbledh gjitha ta posterat o fotografi gjatë gjirimeve e tjera që me njoftu si do mos gjeneratat e reja me punën e bekimit, edhe dhe më thonë këtu në këte liber përshien shumë poster, shumë informatat filmave dhe përjetimet e bekimit në gjirimet e filmave. Dhe më thonë këtu ka edhe përjetimet që i ko marë tekstet nga librat e bekimit e shkeqyshme dhe të mershme, vëllimi i parë dhe i dytë, përjetimet e ti duke i ilustru me posterat ndryshëm dhe me fotografi gjatë gjirimeve, pra paskena, kështu, edhe e kum përfundu këtë liber, edhe në momentin që e kum përfundu, redaktor është Farem Usleu. Agje Farem ka thonë që e paske përgadit ma mirë se sot që une e kum mendu në e her me përgadit. Edhe kështu këtë liber ma ka bu një miki imi, ma ka përgadit kështu që ta shohen gjithë si të gatshëm, mirë, po libri nuk ka os endë në mbështetje. Unë kum kërku mbështetje një herë para dy viteve nga Ministria e Kulturës, nuk kom hasë në bështetje, kom pasë përgjigje negative, dhe tash kom tentu edhe njëherë, që endë ka një vit që kom tentu edhe endë nuk po marë përgjigje nga Ministria, që këj liber në bështetet për dëkimin. Këj liber do t'ishtë mirë që t'botohet, të pojmë thiri për këtu që t'përkrahet, dhe t'jeshtë tjetë për publikon në dispozicion për të lexuar dhe për të informuar më shumë për jetën dhe veprën e aktorit Bekim Femiu. Për fund, çka keni me thonë? Ishte kënaqësi me të vërtet që ndaj gjithë këto informacione me ne. Ishte kënaqësi për mu të marrë pjesë në këtë emision, edhe une po besoj që shumë shpejt do ta finalizojmë këtë projekt. Ka punë, ende, ka. Që të përfundohen gjitha këto, përkëthime gjitha këto. Ta filma më së të mbesin vetëm në arkimin e Edmundit, po të dalin edhe në publik. Ashtu është ideja. Të shfaqen në për televizionin, si në televizionin e juj, po ashtu edhe në televizionin e tjera që shfaqen interesim. Edhe përkëthimi përshkon mirë, edhe të trimi mirë, shpresojmë që publiku jonë ta një, pas shumë viteve, figurën e aktorit tënë të njohur. Gjeneratat e reja letë njëftohen me bekimin. Falenderit. Në kini ftu në emisionin e juj, shpresojmë që kjo tjetë një piknisje e re për figurën e Arxhit Bekim. Kënaqësi ishte e madhe t'ju kishim këtu, vazhdojnë me punën e mrekullueshme që po bëni, urojmë që t'asni në përkraje të madhe për të bërë këtë punë që po e bëni me kaqë dëshirë dhe pasion. Shpresojmë edhe në përkraje në institucioneve. Po, a kaqë për këtë emision të dashur me që ne i takohemi prapë të hënën tjetër me misafir dhe materialet tjera të reja. Deri atëherë, shëndetit mira. Miru pafshim.